mëstarën faktin se Ministria Punë të Jashtme të Kosovës i ka njëftuar qytetarët mbi Kosovë të se çmogin, dhe më thonë në levizit në drejtim të Serbis për shkak të mbyllës të pikave kufitare. Dhe kemi pas një tentativë, ma dje ka pas një rast ku mënyrë të dhënshme nga protestuesit, nga personat që janë vendosur në atë pjesë, janë detyruar që të kthehen në drejtim të Kosovës. Neve nuk presim që këto protestues të jenë të dhënshëm në raport me qytetarët që lëvizin në atë pjesë. Ne presim që këto protestues janë mënyrë të organizuar dhe të mbajnë të mbyllur kufirin e Republikës Kosovës, me çka të paralizojnë, do të thonë, marrëdhënien apo zhvillimin e jetës normale mes qytetarëve, të cilët do të përdorin dy vende, dhe këto ekskluzivisht do të bëhet për qytetarët shqiptarë, sepse e keni parë që qytetarët sërb janë lejuar që të shfrytëzojnë këto pika kufitare, dhe ne dyshojmë që këto lloj protestash do të fillojnë të rriten dhe do të eskalojnë dhe më tutje. Do shfrytëzohen, do përdoren nga dikush, pra mendon që nuk do jenë thjesht protestat të qytetarëve, të atyre që sigurisht e duan të ushtrojnë detyrën e pra atë drejtën e tyre për të bërë një protest, por do përdoren nga lobi serb dhe do shfrytëzohen? Ne do të analizojmë situatën në bazë të disa kampioneve të cilat do të trajtojmë në aspektin e sigurisë. Nëse marrim parasysh zhvillimet e kaluara, fillimisht këta grupe protestuese do të mundohen që t'i faturojnë faktorin ndërkombëtar që janë protesta normale për të shprehur pakënaqësitë e tyre në lidhje me zhvillimet që kanë të bëjnë me performancën e institucioneve të Republikës Kosovës me qytetarët në pjesë. Por, që sipas informacioneve që kemi dhe dyshimeve që neve ushtrojmë, ekziston rreziku që grupet kriminale serbe dhe terroriste, të cilët janë nën kontroll të Radoj Qiqit, dhe grupeve të tjera kriminale në atë zonë më pas të shfrytëzojnë këto lloj protesta për të eskaluar edhe situatën e sigurisë duke përdorur ndoshta dhunë edhe në drejtim të zyrtarëve policor të Serbisë të cilët janë në pikat kufitare për të marshkuar në drejtim të territorit të Republikës Kosovës në mënyrë që më pas të detyrojnë faktorin ndërkombëtar për të pranuar gjendjen faktike në atë zonë. Prandaj çdo organizim i cili është i planifikuar për neve ka një plan sekret të autoriteteve të inteligjencës të dy qoftë asaj BIA apo edhe ushtarake, se është mënyrë vetëm për të përfituar nikosisht edhe një farë lloj mbështetje apo mos reagim faktorit ndërkombëtar. Ju e dini që Kosova, suvereniteti i Republikës Kosovës garantohet sipas rezolutës 1244 nga NATO. Dhe në këtë formë çdo lëvizje e cila është jo ushtarake, jo institucionale, konsiderohet protest. Dhe çdo lëvizje ku përfshihen institucionet, ushtria, policia, konsiderohet cënim i sigurisë të Republikës Kosovës me çka është e përfshirë NATO sipas rezolutës 1244. Prandaj neve kemi frikë që institucionet sekrete të Serbisë, shërbimet sekrete të Serbisë, do të përdorin mosën qytetare për të konsideruar që është reflektim qytetar dhe se policia apo ushtria serbe bën përpjekje të parangjalojë ata dhe mundohet që të ruajë kontrollin në ato pika kufitare. Po, zoti Elizë, vetëm një pyetje. Ndërkohë që po flisni për këtë pjesën e paramendimit, mënyrës se si mendoni ju që do të planifikohet edhe në vazhdim, pra po themi përkejsimi kësaj situate duke përdorur protestën si shkak apo reagimin nga pakënaqësia e institucioneve të Kosovës, mendoni që ky është një lloj reagimi që ndodhi për shkak të aksioneve të qeverisë së Kosovës javën e shkuar apo ka qenë menduar që do ndodhte? Pra keni paramenduar që do ndodhte në vazhdim një reagimi kësaj natyre? Fakt reagimet që kemi pasur në vazhdim si kanë qenë? Mos t'i lejojmë, mos t'i justifikojmë veprimet e palës sërbe në emër të veprimet e institucionit në Kosovës, gjoja për të sjellë sigurim mbështetje qytetarëve sërbatje. Jemi të sinqertë, veprimet e pak koordinuara të institucionit në Kosovës, në këtë rast vendimet e qeverisë Kosovës, qoftë ato të mëhershme për mbyllje e komunave paralele në pjesë, qoftë edhe qëndrimi i Republikës Kosovës për hapjen e urës në bidhjumë një mibër, janë, mund të themi, arsyja, apo justifikime për sërbët lokal për të organizu këto veprimet të cilat i kam bërë. Pra, ishte e gabuar, mendoni ju, ishte e momenti gabuar, ishte momenti gabuar, mendoni ju, nga anë e qeverisë e Kosovës për marrë këto vendime, apo mënyra se si janë bërë bisedimet edhe e zhvendosur kylloj sankcioni, reagimi?
ta quajmë se mendoni unë. Unë mendoj që është mënyrë e gabuar dhe kjo mënyrë e gabuar është konstatuar edhe nga miqtë ndërkombëtarë, sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët në farforme janë mbështetësit kryesor të sigurisë dhe njëkohësisht janë pranimësit e parë të cilët kanë kapacitete për të marrë kohë reale informacionet për lëvizjet që bëhen nga shërbimet sekrete se bëjnë atë pjesë. Ne duhet ta kuptojmë një fakt, pavarësisht se Kosova ka agjencinë e saj për inteligjencë, ka njësitë e inteligjencës së saj në Forcën e Sigurisë Kosovës dhe Policinë e Kosovës. Kapacitetet janë të limituara sa i përket mundësisë së penetrimit mbrenda institucioneve të sigurisë së Serbisë, për faktin se neve jemi të vendosur në krahun e kundërt dhe çdo përpjekje mund të konsiderohet të vepshmirë dhe këtë mund të apojnë vetëm faktorin ndërkombëtar të cilët kanë edhe mundësi teknike, po edhe mundësi materiale dhe mundësi për të penetruar për shkak të marrëdhënieve që disa nga shtetet konsiderohet që kanë marrëdhënie të mira me Serbinë dhe faktorët apo përfaqësuesit e institucioneve të sigurisë që këto mundësia që kanë edhe ndonjë komunikim dhe nga të komunikimet merren edhe informacione eventuale sekrete për gjykimin që kanë të bëjnë. Prandaj, zoti Lezi, po. Parajmërimet e NATO-s dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, burim kishin informacionet që kishin morë nga burimet të sigurta të tyre që janë mbrenda institucioneve inteligjencës të sërbe. Dhe të njëjtit, unë jam i sigurt, madje kam ndarë biseda me shumë nga përfaqësues të inteligjencës së huaj, përkatësisht atyre amerikane, se ekziston rreziku serioz që Serbia po përdor pikërisht veprimet e Kosovës për të organizuar aktivitete të dhunshme me çaste të krijohet një situatë e re në sigurinë në atë pjesë dhe kemi me detyrim